veresi jaktu. Qartë i shënoj unë ati ke kasa fiskale. Qartë i shënoj unë me leke që s'ka marë, fare. Shife, pletore. Lista ka qenë. Edhe ashtë, dëmë thëmë. Rakia këtu? Hajde, hajde. Sige, sige. Gledit, sa vjeç je? 8. Se përgjesh Sibirjam. Ëh? Se përgjesh Sibirjam. Mirë. Ju jeni ajo. Unë, unë. Ai gumand, ja. Marën i sjedhën i lajmë prapë, marën i sjedhën i lajmë prapë. Mua nuk më delë për tangë për vete. Buri ka 3 vjetë, 35 vjetë ka punuar fabrikë qimentës, e nëzorën nga punën.